Në stadiumi Loro Borici tashmë edhe pista Tartanit quhet e përfunduar dhe atletët shkodran, por edhe jo vetëm, do të mund të zhvillojnë garat e tyre. Për trajnerin e atletikës Bildan Tufi, çdo gjë është gati dhe në këtë pistë tashmë mund të zhvillohen edhe aktivitetet ndërkombëtare në atletik të programuara për gjatë vitit 2018. Mas fondit edhe shkodra sportive po e gëzon këtë pistë me Tartanit që aq shumë e kena dëshiruar gjatë shumë viteve, janë me 10 kampione mjeshtra të merituar në sportit, që me thënë drejten, me ato kushte që kena pas kanë qenë shumë të vështira. Si që shifni këtu janë 8 korsi vrapimit, me gjithë aksesorët e saj, edhe për ma tepër sektor të hedhjeve, sektor të kërcimeve, edhe presim që shumë shpejt edhe Federata Shqiptare Atletikës të organizoj aktivitete në Shkodër. Bildan Tufi, deri para pak kohësh ka qenë edhe trajneri atletit shkodran Izmir Smajlaj, i cili u shpallë edhe kampion Europe. Tashmë me transferimin e Smajlaj në Tiranë, edhe bashkëpunimi i tyre është ndërprerë dhe Tufi në lidhje me këtë temë shprehet. Mas 15 viteve që unë kam stërvit nga mosha 10 vjeçe deri sot si është 25, me gjithë ato rezultate të mira, por është një diçka, një formë e zjedhën nga ai edhe familja e tij që tjetë në Tiranë edhe të punojnë. Ajo çfarë mlen mu për shtypje është se këtë nërhymje e ka ba direkt presidenti i federatës Gjergji Ruli, që nuk është e drejtë se është një konflikt interesit, pa pak pysin për rrethet. Një president me marrë me stërvit një atlet nivelit të rangut botnor, me një objektivat qarta, me atë rezultat fenomenal, objektivat ishin për këtë vit shumë më të mëdha. Dhe më thanë objektivat vendosa bashkarisht me Izmirin, me stafin e trenerave, e në veçanti me përvojën të eme, se unë kam 50 vjetë që jam si trener atletiket. Për këtë vit më mërmenja që ai do t'i arri, po se dhere ku, nuk di. Se gjdo gjë, kur shkohet në aktivitetet nërkomtare, ashtë e matun edhe e pritshme. Këtë vit, unë Izmiri i uroj, që të ketë rezultatet nivellit botënor. Trajneri atletikës ndër të tjera shprehet se ka besim tek aftësitë e Izmirit, që në aktivitetet ku ai do të marrë pjesë, do të arrijë rezultatet e pritshme.